Këto skena të rënda të ndodhura në Durrës, ku nëna dhunon fëmijën e mitur, bën gjiron e rrjeteve sociale, por u shoqëruan dhe me nisjen e hetimeve nga prokuroria. E reja është proceduar penalisht në gjendje të lirë për shkak të fëmijës 4 muajshe që ushqen me gji. Agjencia Shtetërore për të Drejtat dhe Mbrojtjen e Fëmijëve, si institucion përgjegjës, tha se ka nisur verifikimet. Kanë qenë gati 10-12 ditë kërkime për nënën, sepse nëna nuk banonte në Durrës, ishte një nën e cila ishte nën nomade që lëviste nga një qytet, ishte pra ajo lypte, domethënë, nga një qytet në një qytet tjetër. Dhe orësh më pas është notifikuar në bashkinë e Peqin, aty ku ajo jetonte me bashortin e dytë dhe me vjerin dhe me dy të miturit. Nëna 22 vjeçare është vendosur në monitorim periodik dhe sipas të ndjellit, në rast se konstatohet përsëritje e dhunës, do t'i merren të dy fëmijët për t'i kaluar në kujdestarinë e shtetit. Nuk ka qenë interesin tonë më të lartë që dy fëmijët t'ia marrim dhe t'ia çojmë direkt në institucione, sepse u siguroj që edhe të afërmit nga vlerësimi që kemi bërë edhe të afërmit e familjes në fjalë nuk e kanë mundësinë t'i mbajnë fëmijët. Por bëhet një vlerësim dhe një grup teknik ndërsektorial për të parë ecurinë e mëtejshme, për t'i marrë ndoshta fëmijët për t'i hequr nga mjedis. Nuk merret vetëm fëmia që është dhunuar, merret edhe fëmia që është në gjyq, që është 5-6 muajsh, pra tash nuk është interes më të lartë ta bëjmë kjo shkëputje dramatike për fëmijën. Një akt i tillë i heqjes së kujdesërisë së fëmijës parashikohet dhe në legjislacionin shqiptar. Nëse rezulton që të dy prindrit, si babai dhe nëna, në mënyrë të përsëritur ushtrojnë dhunë psikologjike dhe fizike ndaj fëmijës mitur, mosaksioni familjar i gjykatës merë vendim për t'i kaluar në kujdestarit shtetit. Me gjitha të pavarësisht rasteve të heqjes së kujdestaris, institucionet bëjnë kujdes që fëmija të mos humbas lidhjet me familjen. Është rasti që ne kemi hequr përgjegjësinë prindërore, pra marrë masën e mbrojtjes më njëherëshme të këtyre fëmijëve. Interesi më i lartë është mos ta hequr nga familja. Ajo që në politikat tona është ta fuqizojmë familjen, pra familja të mësohet me pjesën e prindërimit. Sipas statistikave, rastet e trajtimit jo të duhur ndaj të miturve nga viti në vit kanë pasur një rritje, pasi vetëm gjatë vitit 2022 janë marrë në mbrojtje 2400 fëmijë.